Si ka herë, tha mërë Zot mërë ma shpirt, Ndër mja ka të zida, të kam vetë. Shkoj kishe me nejtë për mërzitna, i qenin nxënësit prizorët, çka i thënë plakë. E kam këtë telefonën, mamë, ku je, ku je? Më dhe kësi me pas, djallë të emin. Bac, a mundesh me na kallxu në fillim për jetën e fëminisë tone, kur je ko fëmi? Po. Çfarë jete u kon? A ka dallim pej sot qysh qysh është? Po valla shumë ka dallim bre bac. Shumë ka, jo pak, po shumë ka dallim. Fukarallak ka pas boll, po ka pas dashni, ka pas ner. Sot ka përcen, as i flet plakut kush, as E sikur kur ka përcesh ka vorret. Mm Bile sidomos mas lufte, krejt janë prish populli, krejt. Atëherë që e di se që tash i kom bo 85 vjetë. Po. Të 1938 një me lindëm. Mirë po, Sot s'ka njerëz, s'ka kurgjë, veshë mathe, he, po, po, s'ka lezet, s'ka. Atëherë ka pas ner, me zate dikun një plak, qysh je miq, e nderoj këtë. Sot dhe zamariti, që atje kom një shkollë të shqipjolit, një sebeb, shkoj kishe me nejtë për mërzitna, i qenin nxënësit prizorët, çka i thënë plakë. S'ka ner, s'ka moral, morale në zero. I pasha Zotin, nuk ishe shkinat me fistone shkurt që shkojnë shqiptarët. Pik nerës, ja, s'ka. Edhe në Shqipni, edhe këtu, veç si të lëshosh televizorin, veç zi e mazi. O vranë, O rrën, o shpërthyn, a ne knena, jo bre, pasha Zotin përpara, ka ndodhë dhe shumë rrallë, tash për ditë, në lëshofsh në Prishtinë, në lëshofsh në Shqipni, dhe amazi, as mos nifsh, as mos pafsh. Po, e, kur jeni ko fëmi, bac? Kur jem ko fëmi, valla, e bre, bac. A i respektojshin ma t'vjetrit? Pasha Zotin, po. A bile më kujtohet një kushëri i babës, kur zatesha, thesha po. E lodhë o mixhë, ma bëjke, mixhë o bofsh vetë, ma bëjke. E kja tash i rake, s'di qysh më thonë. Mixhë o bofsh, më kthevsh një në nonë, mixhë o bofsh vetë, ndoshta ka po. thonë, Më ballon në qatë kotina, ose i rokë edhe tjetër qysh veç. Ka pas nera atëherë, ka pas. Kom nejt me mixhallar 35 rob kom nejt, 22 mashkuj jena kon. Pasha Zotin ma lezet qatë, pasha qatë kohë me thonë. Se mo, që me thonë, sidomos thash edhe ma përpara mas lufte. Janë prish shqiptarët krejt, krejt. Se don vlla vllanë, një nonë i ka bo nuk e don. Po. Veç qysh i thet gruja. Nuk ka ner, s'ka respekt, s'ka kurfar. Valla pasha qata pe pa martu, pasha qatë jetë. E, kur ishte i met, qysh u kon atëherë, qysh o sot. E qa po të pengon tash mas shumti, çka po sheh keq? Tash po heki bre axhë mas shumti që jam met vetën për he. Po. Që tri pari marrë qëtu, qështu qika përmes interneti i ka gjetë. Ka një javë dit nuk i lajnë enët, s'i lajnë. Kur pisha ashtu, po gërditna, Po. s'po ma kona bukën. Teshat, që të tesha i lajnë, se për ha, shkoj që të në që të a, s'ma kona, nuk ma kona, e vra Zoti, ma du për zonë, me speca me hongër në shpi, se më shku atje. Fijet apetitit s'kom, edhe krejt pi mërzije. E me kanë jeton këtu bac ti? A? Me kënë jeton? Qitash, për qitash e kom një djalë 44 vjet, grun e kish Austriank. I shkon në Austri, qa ka bo atje nuk e di se ke s'kam drejt 10 vjet me shku atje. Po. E kish marrë qatë pa nafake, aja as me dit, me zi, as kurgjë. Morë të nxonë, me shti pasol, e len pa zi, e len pa kryp. E, për ma bon, tha, unë e jem rrit në sheher, nuk di, tha, me zi e këtë, tha, s'di. E për me hongër po je ki keq bëll pasha Zotin. Po. Se s'po ka A kush, veti, a? e nuk i marrë që tri parë. Mas pare kom pas një i Gllanasellës, Po. Nështë e dini ku o Gllanasella, Po. e shkon pas njët me një djalë pej Bërbënici, aja femën. Kur e këqyr e shnosh e asesh, Sen me këtë vesio që e këtë cigare mbas cigare, as shpuzro nuk e shkon ke ka pas më të motë një qik, ja derdh ke shpuzën atë në kauç, qikare, deshte Zote, po më thet burri saj, tha, më ka thirrë vllau, hajde dash me ardhë në Tavnek, ta lëshoj shpin. Qato kom pas mas pare, tani një, veç një djalë në vjetë që kish pas një femën, qështu me nihma të marrë, burrë s'kish pas as se kom vetë për çka ja das qatë djalë me veti, kishe perove ka, dalë ke gjithë ditën, kërkoj ke loke djalin vetën që të janë e s'ke kajke, vi ke gjëna pej tima, e kam këtë telefonën, mam, ku je, ku je? Më me kësi me pas djalë temin, veç si mas u dy, qëta tre që kam qëtash, pasha Zotën, që të në qu, në 7 sahate në shku, burrë, gru, ka sot i ka thonë mjekët e Mitrovicës, do të me shku në Prishtinë me u bo operaci, operacion të shtirë. Një herë e këshin pa bo atje në Austri, këtu themrën se ka heq, a djali i ri 44 vjetë. Për sot i kanë thonë me bo operaci, a pështan aja. Dhe që tri parë, veç as jo, si ku morë as një them, nuk e kom, s'ja ku morë qëra. Kur se më vike gjëna, që tri herë që shtu po përvona, se më pas tha kush më vjetë dita që shtu kisha tha kurrja. A pëlshon shpinë me qira ka jera? Ja, tri pare kom pas, s'ja kom marrë as një cent, as njëve, as një cent. Edhe sot me gjithë në jo, e shti pa qira. Po. Veç rrymen me pagu edhe ujtë, se qira heqje. Është. E kur të ka de gruja, the bac? Ka de vëllae, që tash mu dhe me thonë, me të 11 muj, që ti viti, 3 vjetë. 3 vjetë. 3 vjetë. A pe ki zor pa gru? Ba, ba, pasha Zotën, që ma du me mujt me gjithë dikon që ma bo bukën, për që ta kom mas nevoje. E qysh dish gruja? A? Qysh dish gruja? Pasha Zotën, mas pari dish brazi, anë kaj ke pej syve. Dy herë Adem Meftari e ka pa operaci. E tash i lajmëron edhe gurt, po bo edhe pej gurve operaci. Smrame, jo, sa ken me tërvic nuk thanë virus, kur e qunë Prishton, dhe e ka kap virusi. Kur merë telefoni, tha, tash me orë me gjithë gjallë, qikën e kom pas këtu, i hip, kom dhe të me shku, pa më rrinë Prishtin, kur u shku e ka gjithë dekt. Veç, 3-4 operacione i ka bo. Shkaj si më s'ke. A pe ki zor vet? Boll pasha Zotin. Ma zor që ka herë thom more Zot merrma shpirtin. Ndërmje katër zida, të kam vetë. Jam mësu një herë me mixhallarë, tani me vllazni, e u martova, e pata katër çika, e një djalë mas katër çika. Çikën e madhe, ma kanë mytë shkijet, në këtë tunelin që thirret Ibër Lepenac. Në Bukash e kum gjetë xhenazën e saj. Ku mos më mërzit. Me qikë zëri më në në rrotullova në rrotullova në me flet, a flet, në atë ditë, a flet. S'ki me kon me bo llaf, as, as së më është kërkush për kërkonin, as, hiq, hiq, hiq. Pasha Zotin jeta më ka mërzit. Ha. E qysh e nis ditën bas, çka bën të ditën, qysh, qysh çohesh? I Zoti që punoj, që kom pas kësaj dhe, e deja tjetë të dyrt, lula, sa kom plaka, gja, ka për masë, të bëjsha basqe, speca, kastraveca, po të gjona, që, që kënena. Ja nisi diçka me bo, për vjen menja, thëmë për, po, për kon, ko më mënu, për kon. Tash vjetë gjena më kanë tha, që çfarë kumblash që katë, qëre këto ora, a peshe. Po. Krejt dora e plakës, aja e veç dy herë i shonë ke me ashë dhe shti ke arën, as të jonë në mjellë se kam krejt plaka. Mm -hmm. Që ka pas nevojë ato dhe që në tokë preken, po është me pre, me që kam atje në dytin kat, parket e kam krejt, kam të parën, kësi labinat, s'ka gjë, s'ka mm. shpia thatë, s'ka, shkoj ka herë te qikat, kom që tash katër net, po, ish zor te dhondrri me nejtë. Nuk muj, apet në telefon, hajde baba jem, hajde, po vi me të marrë. Tash mos hajde hiç, s'po muj me nejtë, s'po muj. Mm Qështu, te ku ka thonë Zoti. A vinë kojshia me nejta najkush a? Jo, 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 jo. Ajo e brazi pasha Zotin, vlla me vlla nuk shkon. Mm -hmm. Janë qëtu përfunime edhe gjashtë vaganicës tërë vllazën nuk shkojnë nër vete. Nuk shkojnë. S'ki, mu i kom pas dy vllazën para me, janë dek. Mm -hmm. Edhe një motër, mas grus teme konë e martune te aktë e Llaushës, 96 vjet ka rrnu, u dek. Tash jom met veç me një motër kom në Prekaz. Veç qaja e unë e pe hisës teme. Janë dek këto. E, si i ka del, a bab, se kom punu në Trepçë 21 vjet e një muj. Asnjë ata që kom punu me ta nuk janë gjallë, tënë janë dek. Tash ku me shku bre bir, s'ki, s'kam, janë dek, a me nxjerrë pi vorri, po. S'ki me kon me najt. Ja. Po mërzitesh vetë tënë ditën? Boll pasha Zotin, 100.000 sahat po më duket dita, a mo nata, a s'ka njeri ku me shku me najt, s'ki ku, mm -hmm. s'ki. Ja, të rritë shkun thuja krejt. Po. Edhe prindit e vet i kanë lanë e janë shku mm -hmm. për jashtë. S'ka. Penzionin a e merr? Çka marr 180 euro. A po dalin? Po vëllai shyqyr që nuk e pi duhan as që 85 vjet i bona, Kurrë nuk jam shku nëpër kafe si s'rrinë dhe dhe gjithë ditën me më ha dy janë s'muj, s'muj. Po. Se veç nuk e pi duhanin, se çka janë 180 euro, mm -hmm. se janë e të shtrajt. Dje shkova me i marrë, jo dje jo pardje, se dje ko në dile. Po. Një tërvis dhe ilaçe se më po më mundon lukthi. Tash ma ka nisë edhe zemra, pra unë s'kom mujtë kurrë me fjetë qëtu, më çu dhimë bash mërcicë. Qëtu është zemra. Po. A di që s'u këna kur veton, që ashtu më therke. Matke shumë që ashtu pata as me dalë sabah. E ma ka shpeshtu tash, lukthi për ditë më nën, tash ma ka nisë edhe zemra, jem ka te mjek, tha po, po nuk tamon, tha nuk po mundesh, tha me marrë frymë, tamon. Mm Nise smut, nise vetëm, s'kona kurgjë me ujtë, qikat me rëkëto me me asës, o, s'ma konë, s'ma konë. E marrë që të, që ta, s'më e haja që s'mocat të hanë mm -hmm. Kona kurgjë hiq. A i kishe thonë naj sen qeverisë për qëto penzione ndoshta me i rrit pak? A? A i kishe thonë naj sen qeverisë me i rrit qëto penzione a naj sen? Po e vallahi sa jem kon i fort pra që sa protestë u bo, unë jem shku në Prishtinë. Mm -hmm. S'mrami në herë bile me që, që i ka premtu që ka Albin Kurti, po afro bile më ka dhanë dora, edhe qëshin punëtorët e Trepçës ka mas në qeverinë e përparshme. Hajna, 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 hajna. Tash as ky s'bani kurgjë, kurgjë s'bani. Asnjë s'po na del si me thonë, për mashallah, Premtime sa dush, a me realizu, s'ka. Ka. Për veti po kanë, për popull s'pjani. Jetë. Se më koj forcë, që më koj ngusht për ta. Po, s'kam banë që së më dhanë. Jenë bo 85 vjetë, me ka 85 mund, po. se jo vjetë, s'mëj mo me qëndru. Për të rijtë bac, çka po ta merr menja, pse po ikin qikaq shumë pej, pej venit? S'u met kërkush. Po ikin papunësi braci. Po. Koha juve, të të kryn shkollë sa dënë, pa punë. Atëherë po duhet me hongër. Po. Edhe e lëshojnë vendlindjen, po shkojnë. Po pasha Zotin, pa punë, shko ku shkosh, se s'ka, s't'jep kërkush. Jo. A ju kishe thonë me u kthy nashta në ven me, me këqyrë këtu me punu ma shumë? T'rive. Ku kam me punu braci, kur s'ka fabrika? Ku? Po. A 23.000 vetë janë konë veç në Trepçë. Mm -hmm. Të ka majtë edhe Serbinë, atëherë një rudar i Trepçës, 40 anëtara i ka majtë. Sot vetë vetën s'mun e man. Mm -hmm. Në tri ndërrimet ka punu rudari, edhe t'i ka majtë 40 anëtarë sot. S'ka, si unë, si qaj rudari, 183. Qa me bo me të? Mm -hmm. Qka? Po thu që kishin punu rinia me pas këtu vena? Po vallahi, për tash edhe ata që, që janë konë punëtorë, o, që nuk janë gjallë, mm -hmm. T'ritë shumica me folë drejtësin, nuk po, s'jau dënë fort punën, pasha Zotin. Unë po bojë seri, që s'po kanë, punësi s'po ka, e gjithë ditën nëpër kafe, mm -hmm. gjithë ditën. Pa punë s'ka kurgjë, s'ka gjë, jo vallahi. Ashtë edhe ma zor për juve të vjetrit që jeni kur pe shihni që ta të ri të dalë. Po, që shjo, unë për vete, nuk a din s'kom punu me tri ndërrimet, veç parën kom punu, se veç material dhe qësha mm -hmm. punëtorëve atje jam, e kom pas rrogën e dobët. Po. Mirë po marrsha edhe pare për fëmi, mm -hmm. ma një mëshin ma shumë se rroga. Po. Tash kërkun nuk, në Kosovë nuk merr kërkush shtesa fëmive. Nashta merr nokush dhe zonë s'kum ni, a në tjera shtete po, e ilaçet, pasha Zotin që kesh të të kallzu, mm -hmm. pardje, në shtunën jem shku, Kom marrë kokrra për lukth, Edhe për zemër. 10 hera veç dy fanash, më bënë 10 hera. Po. Atëherë, je konë punë, një ilaçet s'e ki pagu, të ka qo sipërmarrja në detje, në baje, për vjet jam shku. Tash, si s'ki pare, ki me dek që atë, ki me dek në asfalt edhe s'afrohet dikush me, me thonë nihmë. As ka nihmë shpet, as kurgjë. Më ka që tash një natë, në 10 sahate, që tash që për në shpi, ma kanë thirrë nihmën e shpet. Jo, kena dhe në dy vena ke me shku, pa shpirti s'pret, pasha zotit që të të fura një i prekazet, me qire e ka atë lokal, kur e kom pas plakën gjallë, e kape zemra me siklet. Taksista, sherri virusit, s'punoj ky kërkush, Po. Hiq. E ai kerrin që aty të lokali i prekazi, me bo plaka, se unë Tahiri ja kom emën, mm -hmm. shka bre Tahiri tha, e pe pagujnë me pare, më në që dhe në spital, shkoj, thash, 10 sahate e konë, e rajke dhe ki kom më shku me marrë mall. Thash, ane bre axhi, faleminderit për te, thash, ma shtrejt për kushtoj ka malli se shpirti. Masane, Çikat e tina, pse tha axhi s'po vjen këtu me marrë. Thash, qështu baba yt më ka thonë. Qështu thash më ka thonë. Qështu ka gjënë të na. Qysh mujti me bo ballë ashtë. Dhe ke ko me shku me marrë mall. Ku, ku mall në 10 sahatit natës. Po edhe konë 12-ën, a e për shpirti për mall, bre. E fukarallak ka pas për para, po ka pas rahmet. Sa s'ta kin lull pikën e rahmetit sa ki. Vetë ka për fukaras janin, ja. E për fund, çka i kishe thonë shtetit qëtash? Ha? Çka i kishe thonë qeverisë për fund, Po shtetit? vallahi bre axhi, nuk është ja ditë çka për para me thonë. Kom pas bërë çka me thonë, po fol si s'kanë thonë pleqt me zenën, fol me stenën. Çka i kishe thonë Ta për... merr parasysh kërkush. Po. Pasha zotin e kisha thonë që nashta marrë shkon se në pleqni me ja thonë atë fjalë, po, s'po po të ngrehen për guë me qëkëzore. Po. E s'po ki qare pa thonë. Ha. Gjithçka ki me thonë që vri, gjithçka. Që u bon ma shumë se 3 vjet në Hagë që i kena gjinën. Ata pa, pa bo diska tybe një ka marrë. Mm -hmm. Jo, vallahi. E s'po na deli mirë asnja. Një herë, o, Thaçi, o, Thaçi, tani, o, hajn, hajn, hajn. Allah bash me rahmet. Që në konë me thonë që jo i mirë. Mm -hmm. Veç që s'po i vjen marre e inati për shkeve çka i thënë njëni tjetër. Të bënë hesab të tash që Albin Kurti, ministër në Kosovë, Edi Rama në Shqipni, nuk e qojnë mirë. Po. Ka thënë më bashku, ka nuk e qojnë mirë nër vete. E çka do me thonë atë, kur dy ministra edhe mos me qu mirë. Mm -hmm. Ki çka me thonë të ta bërë, vëllë.